Kampionati komptar për të rritur që do të zhvillohet më 18 mars është aktiviteti par i pari i peshngritjes shqiptare për këtë vit. Teuta në këtë kampionat do të përfajsohet me 8 peshngritës të cile do të garoj në disa peshat të ndryshme. Treneri i Teutës, Besnik Psatha, në një pronuncim të ti për televizionin Adrianet, shprehet optimist për një përfajsim dinjitos të ekipit të ti me objektivin madhor të titullit kampion. Servitja jonë është intensive gjithë vidi, nuk është se kejve të para periullës garëtës, por garën e kemi të ashti me 18, kambinati komptari të rriturve, me 18 mars, synojmë që si ekip të rrujmë prap titullin kampion, dhe të marim kubën si dhe vjetë. Si pra gjendja e peshmizje, ajo është ajo optimale për të shpresuar për rezultate apo rekorde? Gjendja jo, për rekorde nuk kemi, për më menim, po për Për ekip kampion, jemi, kemi ekipin e plot me 8 pjesë marës dhe kemi në të mirë gjithë. Teuta është kampiona aktuale e peshkënitjes për të rinjë dhe të rritur. Aktualisht po punohet me disa peshkënitjes mjaftë cilësor, me të cilët mund të arrijet gjdo sukses në aktivitetet komptare. Në këtë kampionat synohen vendet e para me Sopot Sulen në peshen 94 kg, me Bruno Nuhën në peshen 62 kg dhe Jetmir Hoxhen në peshen 77 kg.